Turqia voton këtë të diel në gjithë vendin për zgjedhjet e para presidenciale me votë popullore. Këto votime janë vlerësuar si historike për të ardhmen politike të vendit. Për pozicionin e kreut të shtetit turk konkurrojnë 3 kandidat kryesor, ndër të cilët kryeministri aktual Recep Tayyip Erdogan, diplomati Ekmeledin Ihsanoglu dhe politikani kurd Selahattin Demirtas. Rregullat zgjedhore kërkojnë që kandidati fitues të arrijë më tepër se 50% të votave, në të kundërt do të mbahet një raund tjetër më 24 gusht. Qendrat e votimit janë hapur në orën 8 me orën lokale dhe do të mbyllen në orën 5 të pasdites. Kandidati favorit Erdogan, i cili është kryeministri i vendit që nga viti 2003, synon të forcojë më tepër rolin e presidentit deri tani më tepër funksion ceremonial. Erdogan është i adhuruar nga shumë mbështetës për transformimin ekonomik të vendit, ndërsa kritikohet për stilin abuziv dhe prirjet islamike. Shumë nga kritikët i tremben vendosjes së tij në krye të vendit për shkak se ndryshimet që ai synon të bëjë mund ta kthejnë vendin në më autoritar dhe të polarizuar. Turqia shtrihet mes strazirave të Irakut, Sirisë dhe Ukrainës dhe përrjedhoi është një aleat i rëndësishëm për perëndimin. Ndaj kushdo që do të marrë rolin e presidentit do të ketë një pozicion kyç gjeopolitik.